zaferdir güneşimiz. Zgjerimi ambicios detari i Turqisë po merr formë, ndërsa po dalin detaje të reja rreth transportuesit të saj të parëvendas të avionëve Mugem, që tani është në ndërtim sipër në Stamboll. Me punën e vazhdueshme të projektimit dhe integrimit të sistemit, përparësi do t'i jepet avionëve vendas, duke përfshirë dronët luftarak pa pilot dhe avionët e lehtë, sipas deklaratave të kapitenit Haken Uçar, drejtori i zyrës së projekteve të marinës turke. Rritja e sektorit industrial të mbrojtjes së Turqisë sinjalizon përpjekjen e Ankaras për të kërkuar autonomi më të madhe strategjike dhe rëndësinë e saj si brenda NATO-s ashtu dhe lindjes së mesme nën presidentin Recep Tayyip Erdogan, një aleat i presidentit amerikan Donald Trump. Aftësitë e zgjeruara të mbrojtjes detare dhe ajrore të Turqisë, duke përfshirë një avion luftarak të gjeneratës së 5 që po prodhohet në vend, po ashtu mund të ndryshojnë dinamikën globale të industrisë së mbrojtjes. Rreth 285 metra e gjatë dhe 72 metra e gjerë, Mugem do të peshojë rreth 60.000 tonë dhe duhet të mbajë deri në 50 avion. Do të ketë 2 pista për ngritje dhe 1 pistë për ulje, sipas një përshkrimi në faqen e internetit të Drejtorisë së Komunikimeve të Qeverisë turke. Ania do të ketë një kuvert fluturimi të ndërtuar për avionët që të ngrihen nga një pistë të shkurtër dhe të ulen në mënyrë të sigurt, e njohur si sistemi Stobar. Turqia, antare e NATO-s që nga viti 1952, nuk ka një transportues tradicional avionësh. Ania e saj më e madhe, ania amfibe sulmuese TCG Anadolu, shërben kryesisht si transportues dronësh, por ka aftësi të kufizuara krahasuar me një transportues të vërtet. Ministria turke e mbrojtjes kombëtare foli për anien luftarake vitin e kaluar dhe njoftoi fillimin e ndërtimit të saj në janar. Turqia po ndërton gjithashtu edhe një nëndetse dhe destrojerin e klasit TF-2000.